Këto janë qytetet me njerëzit më të pasur në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Revista Forbes ka përditësuar listën e qyteteve më të pasura në botë duke marrë qytetet me numrin më të madh të miliarderve. Por, cili është qyteti më I pasur në botë në vitin 2023? Ku jetojnë njerëzit më të pasur në botë në vitin 2023 dhe cilët janë ata? 1. New York, 616.8 miliard dollar. 101 nga 2.640 miliarderët jetojnë në New York, SHB. Edhe pse vitin e kaluar 6 miliarder u larguan nga qyteti, këtë vit ai arriti të bëjë sërish I pari. Rreth 1/4 e pasurisë së New Yorkut është në pronësi të qytetarëve më të pasur të qytetit, Michael Bloomberg dhe Julia Koch. 2. Hong Kong, 286.8 miliard dollar. Numri I miliarderëve u rrit në 70% nga viti 2023 në qytetin kinez të Hong Kongut, I cili renditet I dyti. Personi më I pasur në rajon është Li Ka-shing me një pasuri prej 38 miliard dollarësh. 3. Pekin, 247.2 miliard dollar. 68 miliarder vazhdojnë të jetojnë në Pekin, I cili u rendit I pari në 2021. Njeriu më I pasur në qytet është Zhang Yiming me një pasuri prej 45 miliard dollarësh. 4. Shanghai, 181.9 miliard dollar. Shanghai, një tjetër qytet në Kinë, renditet I katërti. Shanghai u rrit në 65 miliarder në vitin 2023. Antari më I pasur është Colin Zheng Huang me një pasuri prej 39.1 miliard dollar. 5. Londër, 294.9 miliard dollar. Londra renditet e 6-ta në listë pasi është shtëpia e 63 miliarderëve. Më I pasuri prej tyre është Len Blavatnik, pasuria e tij është 32.1 miliard dollar. 6. Moska, 307.1 miliard dollar. Moska e Rusisë u rendit e 6-ta këtë vit. Pasuria totale e qytetit është 307.1 miliard dollar. 7. Mumbai, 276.4 miliard dollar. E vendosur në Indi, Mumbai renditet I 7-ti dhe ka një pasuri totale prej 276.4 miliard dollar. 8. Shenzhen, 246 miliard dollar. Shenzhen, gjithashtu një qytet në Kinë, u rendit I 8-ti, pasuria e tij totale është 246 miliard dollar. Sipas listës, shumica e qyteteve më të pasura ndodhen në Kinë. 9. Singapore, 133.3 miliard dollar. Singapore I renditet I 9-ti në listë dhe ka një pasuri totale prej 133.3 miliard dollarësh. 10. Delhi, 116.4 miliard dollar. I vendosur në Indi, Delhi renditet I 10-ti dhe ka një pasuri totale prej 116.4 miliard dollarësh.